Jemi rikthyer pas publicitetit dhe në studion time kanë ardhur në fakt ka ardhur një familje, një motër dhe një vlla nga Kosova, që në fakt janë YouTubers, numërojnë miliona klikime në kanalin e tyre dhe në fakt para se të vinin këtu u futën me kamera sepse dhe ne tani po na xhirojnë sepse ne dalim edhe në kanalin e tyre. Loti Shaqiri dhe Elisa Shaqiri janë me mua, mirë se erdhët. Faleminderit, mirë se gjatëm. Mirë se erdhët, faleminderit që keni ardhur nga Kosova, e bukur për emisionin ton. Po, çdo mundësi që kemi me shef e bëjmë. Loti në fakt ishte shumë gati për të filmuar çdo gjë. Ti çdo gjë filmon çdo gjë të jetës tënde? Unë mundona me kap çdo pjesë, mira dhe të keqe, po më shumë mirën e çës. YouTube. Më vjen, atëherë nuk je 100%? Jo, është 80-20. 80-20. Loti, dihet që YouTube-i tashmë është kthyer në një platformë që është fitimprurse, të krijon famë, të lodh pak, sidoqoftë, asgjë s'vjen me lodhje. Po pse vendosëm me YouTube-in? Kur kemi TikTok. Po, kur kum fillu me YouTube, s'o kon TikTok, s'ka existu TikTok. Po, puna është që në Patreon kom i vogël, jam mirë me kamera, kum gjiru, ashtu, kështu edhe ble. Prente ton kanë gjiru si loj vloga, homemade videos, prej fëminis që jena kon të rrit, edhe jena rrit pak që të frymen e kamerave si loj vlogave. Edhe kur u rrita pak, fillova dikon ka 15 vjet me fillu me bo video, thash, pse unë mos t'ja filloj edhe në me vazhdu këtë legacy, këtë traditën tonë, edhe ku mi postu, YouTube është media më modhe që tash këtë, se unë atërë... Qa viti ka qenë? 2015. 2015, oke, po. Atërë nuk kom pas mundësi, nuk kom pas interakcione me televizionë, kështë që televizionë jam i vetë më kun YouTube, e kom bo kanalin tem, edhe kom fillu me video. Njerë kom fillu me video anglisht me bo, në gjuhën angleze, se nuk ka pas, që me thonë, nuk ka pas treg shqiptar, audiencë shqiptare, se nuk... Shqiptarët e kam përdor ma shumë YouTube për muzika dhe për seriore. Videoklipe muzikore. Ashtu, tani pas disa vita vendosa me bo video në gjuhën shqipe, edhe ja ku jemi tash. Ja ku jemi, bashkë me motrën. Po edhe ke fut dhe motrën në loje. To pa qëllim se kum pytesh. Si familjare. Se kum pytesh, po thonë, hajde me mu. Motra është një suportuese jotja, në fakt, të mbështet në çdo hap, po ti je në pjesë e videove që bën Loti. Po, në fakt, në çdo video, nga po thoje si që jam, edhe nëse hasën e video që nuk jam, i në komentet, ko Elisas, mi Elisa. Ka audiencë. Dhe u kryo audiencë dhe premia për shkak Lotit. Faleminderit. Pa, i ka kuptim se na pishin në linjën e bashkët, për shkak se na binjak. Jeni binjak. Po, vetë rrethonat e kam bëtë vetë. Edhe vetë rrethonat e kam bëtë që edhe kjo më inkuadru në këtë jetën e YouTube-it. Po të pëlqen, Lisa? Të pëlqen kjo botë e YouTube-it? Në fakt të pëlqen ideja që është arkiv, se unë vetë jam asë i personin që du me kapë gjithë do me menë gjithë do qasë kujtim, se kur thejmë më mbrapa me pata një, ua, pas me bukështu, e jetoj ndryshe një të moment kur ta shatë video. Ti do të kryosh kujtimet bukure jetësore, kërë që është një rrasyte dhe kryosore është që une videot i bëjet me familje, se pak a shumë une videot i ndoj në tri kategori që janë pak ma të mdoja, ku një pëtynve është video arktuse ku bëj skeqe ndryshme, një video edukative ku përshak se unë jam student i fakultetit të mjekësis, atër bëj video për mjekësis, atë ajo është pjesë e jetës tem, arsye pëse më pëlqena, kështu ashtu, kur bëjmë praktik diçka, atë aty i marrë ketë me veti, kështu që bëjmë. Edhe një pjesë tjetër është përshkak se arkives, me promovu vende turistike, me promovu jetën familjare. Pra disa tematika, po disa tematika, nuk e vetëm një. Po nuk kam qenë më kun veç një vilin e ore, kam qenë fak më kun ma i shpërndojme. Po me mjekësin, bën gjëra që lidhen me mjekësin? Po, në fakt me mjekësi gogja është pjesë e jetës tem, që më duhet pak me inkuadru gogja nga për vloga, edhe një sen që e kumvrejt është shumë... Po shumë në fakt një video që ke bërë në fakultet është kjo? Po, kjo është në fakultet që ke bërë këtu. Në fakt kjo është një organizat që mojtë për me promovu me promovu qepjen e plagëve. Në mësu studentat e mjekësisë që shmi qep plagë. Kena pas disa praktikat silikonit, ku aty kena qep, mëni me po në ashtë pak ma vonë. Edhe përshkak që ty më arsyeve që i postoj këto videat me mjekësisë, shumë studenta më kanë shkruj se i kanë motivu për me shku në mjekësisë. E shumë mjekësi ndryshë, tani, e shumë më të bukur. E shumë njëna shumë i privilegjumë, për ka posa si raste ku i këm po këta studenta live, edhe më ka thonë, të se më një kaldu që është të... Kujdese mund të të marrin si pedagoga aty pasta, e të mbajnë edhe na trego pa këto, për me këto, si bëhet. Ta shumë unë jam vitin e 4, që 4 vite ka kontent
me mjekësi. Pa fund ke. Po, edhe ta studenta që janë kum pak ma një vjet dy më përpara në gjimnaze që kanë zgjidhë mjekësin, tashën në mjekësi. Edhe më vjen mi taku shumë një sëmpe tymve, edhe me një anë edhe më falenderojnë që pak ja kanë dhe një farsi taste, një farshije se qysha mjekësia në të vërtet, se nuk mundu nga vishme qitë vish onë pozitive të tymve që janë ma fën, tymve videove që janë pak ma fën, se këtu mund me ndodhë shumë ma rol të farë praktika të këto, se shumica e kove në shkën të studionive. E qartë. Unë të doa, dalësha pak edhe të klikimet, ato views-at që të gjithë si duam, bëjmë sikur se duam, po i duam. 1 milion ka arritur një video, urime. Faleminderit. Është kjo video që është ditëlindja juaj. Po, në fakt. Ditëlindja 18. Jeni 18. Kur u bë? Këtu jeni, po. Më të marë. Në fakt, para 4 vite. Po, përse mori 1 milion klikime kjo video? Ma shpego pak? Alvon e këto du me dit, alvon e pse ka marrë 1 milion. Po, besoj që përshkak se ka pos inkuadrimet të shumë njerëz dhe ka pos aty, bile edhe një edit është në midis videos ku e kalzon jetën ton, rrugtimin, që thash ka pos video për që i këna qenë dvogull në kiva ndryshme, ku mbon një montazh prej asaj moshës, të shku të urrit, edhe nashta që e ka ndiku që i ka shti njerëzit në një emocion, i ka dhu një emocion, si e në rrit pak me njerë. Kush ka historit e njashme në bakse. Po, ashtu, tani nashta u konë relatable që i ka njashu, edhe që ta njerëzit e kanë shiku ma shumë. Kjo është video e më shikuar në kanalit tuaj? Për momentin kjo është video e më shikuar. 1 milion fix? 1 milion e diçka ako, tashtu e ka rrit 1 milionshin? Ka rrit 1 milionshin këto ditë. Po ka dhe video tjera që janë të arrit 1 milionshin, kështë dhe që janë vlogat të... Pra ti fiton nga YouTube, si doj qoftë, vjen diçka, e? Po, ka, tash kote e fundit ka njësë më monetizu pak ma shumë këto klikimet, përshkak se këto shumë ma monetore vjen për klikime, edhe në varët e shumë variableve ndryshme, pëse sa më me fitu një kreator me klikime ndryshme, bile e këmë bo një video të e spjegu kërejt këto se sa këmë fitu për dikon 15 milion klikime që i këmë pas në atë kohë, pak më ma shumë detaje, se është shumë gëqa komplikume, po ma shumë aktive vjen ma shumë prej sponsorave, reklamave, ndryshme. E, pa, dhe këto produkte që përdojrë. Dani Lisa, unë kam një pytje për ty, për vlajnë. Êshtë kaq i mirë sa duket, kaq orator, kaq komunikues edhe kur gjiron, apo është vetëm se ka dalë në ekran, Dani? Një të rol është alo ma i mirë. Êshtë ma i ëmbël, ma djallë është. Ukuqa. Nuk bërtet kështu kur gjiron, nuk engrez zërin? Jo, jemi shumë të letë me njërë me tjetërin, për shkak që jemi dhe vetë me të fëmijë familje, dhe më thonë, edhe shkako që bënjak i një të mosh, gjithmonë imi në kuadru bashk, edhe në shkollë, bële qaqë më fakt që edhe me një bank kemi që nullë, edhe kena ka shlidhje në mirë që gjithë shka na e të mirë. Gjithë shka është raport, unë me këto nuk ja prishë, këmë mu nuk ma prishë, edhe në kohë atë ndo një ideje së për video, kemi një lloj komunikimit veçantë. Ja të regonit gjitha njëri tjetërit? Po. Pa tjetër që i keni sekret, se loti levizit që i kokëm që sikur. 95%. 95%. Pa tjetër që i kërësisht i e të regoni njëri tjetërit. Po, po. E jeni shumë të lidhur. Ti, ku e ndimon loti në video? Qëfar? I epi den, editing? Apo i e thjesht një aktore? Vesh aktore. Jam bështetje emocionale. Oke, morale. Jo, po. I ndimon edhe në aspekt të video, se më përqen kështë kimenografia, edhe do një ideje për ndonjë transition të videos, nëse më vjen për momentin, do një dhe kreativitet, qëka i thamë, o, mujna me bo kështu, mujna kështu, nëse të din kësë, këj editon, unë e vetë më jam idejen. Edhe ta më bina, okej, mirë, mund me dalë mirë, përëvan, e përëvan, delë mirë. Tani edhe mënyra e video, po edhe me gjirime, indimoj, për thumbnailat. Po, shumicë në kohës... Që ma kërkon, indimoj. Shumicë në kohës, unë jam mësu vetë mi bo këto me kalimin e viteve, si montajin, gjerimin, ketë këto settings për kamera, ndryshme si me kalzu një historie, filmmaking, se ka shumë tash pra paskena që ndodhë që njerëzit nuk e ka një denë që ka ndodhë për me postu një video. Se unë jam shumë, jam pak si perfekcionist për këto lojës. Detajist. Po, detajist shumë. Se nuk du me postu diçka që nuk kemi kënaqur plotësisht me to. Normale. Edhe pra një ndër arsyet edhe pse njerëzit lypin ma shumë video prej mes, unë nuk postoj qatë shpesh, se unë e kom jetoj pa atë motës që është quality over quantity. Pak dhe sakt. Pak dhe sakt, kualiteti ma shumë se sa sasia. Se sa video bën në javti për shumë, mesatarisht? Asë në mujt më në shumë. A, në muaj po flasim, në? Unë mundona me bu një video njoft pakten, po përshkak se unë e fakultetin e kom prioritare. Unë për më bu doktor e kom prioritare,
më duhet pak me lëm pak onë, shtu që kështu na shta 2-3 video në muaj më shkojnë. Elisa, ti çfarë studion? Arkitekturë. Arkitekturë. Edhe ti pas ke gojja. Kam diplomuar bachelorin. Tash jam Për master, ok. Ndërkohë, kam pa që bënde questions dhe answers. Është vërtet, tani pa fund pyetje ju vinë, pa fund, jo të gjitha i nxirrni, normali zgjidhni. Pak më interesante ato. Më interesante. Po cila ka qenë pyetja më pikante, më e çuditshme, paradoksale, që për te fakti që ishte çuditshme, po edhe u përgjigje? E kujton? Se ka shumë, Për momentin nuk më kujtohet diçka shumë e sakt, po ka, one, kur të më vinë kësë lloj pyetje, gjithmonë më nona me bëm me njën kreative, pak ma funny, diçka, jo më konë qatë shumë seriozin këto, se tek e fundit për e bëjmë për qef, për e bëjmë për fun, edhe pse jo. One kam qatë edhe komenteve negative pak mi këthy njerëzve komentet negative. I merë këshu me sportivitet në komentet negative? Fillim në kokon, ashtu në fillim. Të ngel të hadrë, jo? Si pas më të vjeqorë, gëgjam ka ngel hapi. Po ta është dyqysh qatë shumë jam su, jam boj mën pak. Jam boj mën për tymve edhe... Normal. Konkurenca është tuar, apo jo? Si duken youtuber sa të tjerë shqiptarë? Qëta është u rritë numri gëgja shumë i content creator në YouTube, në TikTok, në Instagram, e gjithë to. Po, unë më nëra me post një kontakt me krejt mirë me post, mos me post beef, diçka minimu një tjetërë. Ko post shumë video ku njerës më kanë kërku për ndim, ose mi qumë dhe një video, ose nda një collab, ku post collab, ndryshme me youtuber atë tjetër, që edhe më të vogëlëson, edhe më të mbajson, dhe më thonë, në kategori të subscribers edhe kështu. Po puna është prapë se prapë, gjithmonë, edhe pse është rritet konkurencë, anë besoj që nuk nina i rrezikum piktyme, se unë kam stilin tim, unë kam... Mirë, se cili konkuron me vetën e vetë, në shinat e vetë, absolutisht. Unë kam stilin tim, unë kam nishin tim, tregun tim, kështu që nuk... Po ke pas ndo një youtuber që ka folë keq për ty, po t'kardh, fjalla nga largë. Në fakt, që ditër është alo jo, amo që dore në kësh bif, Nuk e frik nga disat, nuk e frik. Kush ka qenë videoja, ose ta pys Lisën se në basë ti s'ma tregon të vërtetën, një video që për shumë ka shkuar keq, po që nuk ka dalë ashtu në YouTube, të vëndaj në editing, një incident i vogël, nuk e di, ka pasur në një video që... Në fakt, s'moj men që ka pas. Tjetër ndodhi, tjetër doli. Ndodhin ku bojnë shembul përmisime pak në... Një jetë përdiqme, diqka për më bu pak ma shikushme për shikusit, se ka njerë do nësane nuk janë bashkër që shdokën, se janë një pak boring, ja diqka, janë do dhe diqka që nuk është e lakmushme për me dolin transmitim, që që më nuna më kënë sa ma i drejt për krejt edhe me qita to. Po ka ndodhë shambull ku këm pas një farë aksidente, ja diqka ku gjatë skijimeve ose gjatë pushimeve që këm bëllë i këtë në Shqipni, që s'ku mujtë mi kap këta sënët, po prapë se prapë i këmë të regu edhe ato. Mënona me bo sama, vidat e mija mënona me bo sama reale, sama realiste. Adhon të mira mi kalëzu, adhon të këshia. Që ta thash edhe për mjekësi mënona me bo edhe të mirat, adhe të këshia. Po video e që s'ka shkuar mirë? Prisë e qëkon të mirë, po pritëshmërit ishin ndryshe nga realiteti? Ato video e në të fshime tash. I ke për dilitë. Lisa, i ka fshirë vërtet, apo nuk të regon kush ka qenë? Qiko, se nësë të sua ishte me i kesha, shkojnë gjithë, tani klikojnë që të marrë është më shumë klikime, pikër ishte e video. Jo, ujna me marrë në kuadrë që, për shambull, janë disa video që zakonisht në gjithdo vetë e vizitojnë në Shqipërinë, gjithë dhe herë pushimit të dhe fundjavë o këto, dhe kur të vizitojnë në një vend turistik, ose kalohet e këto, neve nga pëlqenë mi bokë me familje, me shkua dhe video që i ban, i kushtën shumë rëndësi. Edhe i ditën shumë, me orë të tërë, me ditë. Me natë. Po, e vërtejtë. Shumë, i këshur detajet. Bële në gjyrëkasër, kërë kemi qenë dhe këto, qaqë punën që e ban të madhe në ato video, nërmaj pretendojna që dhëtë me marë ma shumë shikushmëri, se sa ndo një vlog i thjeshtë. Se ka punë ma shumë. E në këtë aspekt, mu i me thonë që janë disa video që janë Kepi bjenë punën e performancës. Po, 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 po. Ako, kështë s'ko, në kuadrë që ka dollë keq, jo. Lisa është në gjdo video në tënde? Jo, bash në gjdo video. Të fakultetit lotit, jo. Të fakultetit tëmë, jo. Po, shumicën e kohës, kur t'ja me këto, du më thonë, se ka qore për dollë, se vetë është. Je bërë, du më thonë, një orë tani të fakultetit, jo. Ju jetoni në Gjilanë, në? Po, na jena të në Gjilanë, po adhe në Prishtinë, të shak se fakultetit jena studenta atje. Kështë nga bjenë mu... Shkoni e vini, dhe kur bërë i fakultetit? Banojmë adhe në Prishtinë, adhe në Gjilanë. Okej. Ku jeni më të famshëm? Prishtina, Gjilana.
Be, une kom pas ma shumë njerëz në Prishtinë që kanë ardhur, më kanë fol. Edhe kanë thonë që hey, vin të shikoj me familje, a ne e këne, kështu që besoj që ma shumë. Por, edhe nisan ishtë interesant se në Gjilan, këm bu një gabim më gëgjatë madhe, këm bu një house tour, edhe këm galdu ku e këm shpin sakt. Edhe të vin aty, të shpia? Edhe video e ka dikon 700.000 shikime. Që? Kështu që njerëzit... Qëpar ndodhë, vin njerëzit? Njerëzit në shpin, vin njerëzit. Të kanë gjetur shpin, sepse e ke treguar si padashe. Ku e kom, në Gjilan, qëtu qëtu. Edhe tash vinë shtëpi, do më vinë në përshëndesim, vinë me familje. Oh, vinë ekstra. Është pak e çuditshme. Është pak e çuditshme se s'e kumenu pak shumë se sa mund me shiku këta njerëz këtë video. E kum pak underestimate, e kum në ngjyrë super. Wow, çfarë interesante shumë. Vinë jashtë me familje prej qyteteve ndryshme. E ardhëm vetëm të vizitu për foto, diçka vit bën mua bet. I fut në shtëpi, i pret në shtëpi apo jo? Jo, jo. Po çishti më po. I mirëprit ti po. Nuk im. Jo, është normal, është interesante se zakonisht shkojnë te këto që janë këtu artistë, muzej, po youtubers të zejnë derën. Shumë interesante, mirë, sidomos njerëz që vinë me familje, nëna, baba, me djemë, vajzat e veta, për shembull, vinë, a do të folin si më të njoftë që 10 vjet. Ej, loti, ja çabonet, shija, kryde ç't provem, ma bune këto. Ti që su si kamu si që di ki, po harron që e kënë dirë vetë. Po, se një shëqëri që të se kja është një oqë. Po harre që i këti këmë kalzu. Nuk i penduar, bëse, se me knajsi nga njerëzit, e njerëzit janë shumë pozitiv kur të takoj. Unë kam qef shumë më konë i shëqënusëm, shëqërë me kryu sa ma shumë, shëqëri me zgjënu rrethin tem, kështë që gjithë njerëzit janë të mirëso ordër për gjithë shka. Për sa kohë mendon të vazhdosh këtë lloti, se mjekësia kërkon shumë angazhim, më vonë nuk e dia do kesh kohë të bësh video. Puna është që unë e kum nis kështu, po se kum menu që mund më ndimu edhe në aspektin ma vonë kur të bona doktor. Se ta shumisa njerëzve që mjekin mu e din që unë jam mjekësi. Edhe din që unë edhe do vjetë edhe bona doktor, e martillin doktor, kështu që e kam fitu një besim pak të onë që më njofin. Edhe kur vjen puna diçka që smuhun njerëzve diçka, vinë të unë. Dhe së mundjet. O, më shpak, për e dini doktor, Loti. Loti, doktor. Emrin e ke shumë të veçanë, kusha ka vendosur? Mami. Loti si Loti, normalisht, po pse? Lotgëzimi. Lotgëzimi, okej. Lotgëzimi, ne vesh shpërndoj rreze pozitive. Shumë, shumë bukur. Tani video e radhës, cila do tjetë? Video e radhës... Kjo. Ne, jemi ne, do të thamë. Jemi këtu live me kamera që ka sjell Loti. Po, fakt, kena me kalu vikendin këtu. Të ushetit pak në Tiranë, ndurës të ndojë anë atje. Se une kam shumë qef mi promovu pak edhe venat turistike të Shqipnisë, se sërë që të vikë të gjeroj me drone me sene, kështu që... Do me thënë ti i ke gjitha pajisjet, e? Keti këmë po. Unë jem shumë pasu në ndaj kësaj, kështu që mundu në ketë atë mirat mi pasë. E kuptoj. Ta një parë do të ndodhim me intervjistën, unë duaj një pytën në fundin tja dërtoj Lisës. Ma tregoj një defekt që ka që këtë djallë. O, hajde. Një defekt, e lutëm se duhet të morë mësysh. Hajde. Një defekt, shpejt e shpejt. Është, ja, nuk ka, është shtirë, mi thonë. Ja, ja, nuk të besoj. Më zhvenë morë, së mënë morë, nuk të morë. Një defekt që në është nuk ka qatë vetëbesim vetë sa dhëtë. Vetëbesim, nuk e vetëbesim. Së fajtona me qëta për. Okej, në kuadrë për shambë të fakultetit. Jam pak... Do është ta në që pak vetës sa është... Po, oke, je pesimist. Oke, pesimist me atërë do të luftojmë tani, sepse dhe me video... Nuk jashtë vlerën e vetë. Fitohet, fitohet. Lisa, të falenderoj shumë që shëqërove Lotin sot, të di që kishe pak emocione. Ja dole, shumë shumë mirë, Lotin, të falenderoj që erë dhe me Sova sot. Shumë sukseset, të ushtofshin vjuzat, të gjitha gjërat, dhe pa tjetër të shkoft mbare dhe shkolla, sepse shumë rëndësishme. Mirë, ne do të shkëputemi në pak minuta publiste, shihemi pas pak. Thank you.